Se që kjo i shadervanit është i mirë, është me lem për varr. Thujnë se nëse vinë dy vejushka qëtu, një vejan që aty, kam jo dalë kësmeti. Dita rënov ka kalu 1 prilli. Thash, pse ka kalu 1 prilli? Thash, unë e bash për 1 prill nuk rrej. O vallahi gjyna. Thëjke njona re e me vlidës, thëjke koko majnon, me ditë më pas thonë, kanë vjerëje me gjallë, për Hasipin, tyben e kisha marrë kor, pi Ballkani kisha këcy. Eh, majnon, thëshin Kosova s'ka valë. S'po na dalin valët e ujit s'po nihen. O vallahi që to për pos në plazh në Ulqin ose në Shqipni, bajka qështu, jo, o, zot sa mirë. Vallahi nga shka pjo thëm, kena ujë sa doni, kena të mira e sot kisha taman vera, qëre më i nanë që zhbajka kisha dërvan për pos xheneti ma ndryshe, s'munët më kanë. E veç Zoti që e ka qu Kosovën, ata që e ka maru këta, edhe nase valla u knaqëm, që është marrë ka gjumi të ra shiu dëka. Isha një dit, po du m'ja kallzu një rast, isha një dit që të ullë, para një dy dite, thiri Përparimi tha, apo vje, jo Përparim Rama, jo, po Përparimi jo, kamermani tha, apo dalmi në shesh, thasha Përparim, të ra shi me të madhe, tha, ku moj të ra shi, tha në Vranjevsa nuk po bje shi, thash për Vranjevs nuk e di, thash ngoje, ja qita telefonin, e ngoj, tha vallahi, tha mirë, kë ka të ra anit e granti plot shi, thash vallahi po, si e nali, tërt, ja nisa. Tha, një njeri tha, pse po kesh? Thash, po kesh që se e mashtrova. Tha, po, dita rënov ka kalu 1 prilli. Thash, pse ka kalu 1 prilli? Thash, unë e bash për 1 prill nuk rrej. Thash, se sot dita jeme. Ai për 1 prill rrejnë atë që rrejnë tonë vitin. E kështu, ma mirë është me rrejt edhe jashtë ditës 1 prillit, se ajo 1 prill veç ato që rrejnë të atë vitit e për mi marrë diplomën e marrin për 1 prill. Edhe po do m'ju kallzu edhe diçka, jo që keni plaka në shpi, jo që keni vjerri në shpi, jo që keni naj hall pa martu, jo që keni migjallar që i ka degruja, naj vejushk, naj veja në shpi, nga shka pjo tham, bene vlla që to, le t'ishte kamt kënena nuj, edhe vet le të rri kënena, kënaqët edhe ju zbutën lëkura e kamve, edhe ju bëhet, edhe ju bëhet ma interesant, sepse vërtet është shumë interesant, shumë, shumë, shumë interesant bëhet, edhe pse bëhet, se që kjo i shadervanit është i mirë, është me lem për varr, thujnë se nëse vinë dy vejushka qëtu, një vejan që aty, kam jo dalë kësmeti. Për që ata pjo tham, ju vejushka, vejana që jeni na për shpia, hajde vlla qëtu e gjani kësmetin nëse doni mu martu. Ka fryn era e qetë këto të këshijat, i qetë piksaj, e hajde pa që shumë bo jeta. Shumë interesante nanë. Kërkush s'po menon për fmi, kërkush s'po menon për të ri, kërkush s'po menon për të reja, a veç për pleq, për vjera. Më e për shka janë t'jo bo atë të shkreta, a vjera e vjerona. Gjyna, o vallahi gjyna, thëjke njona re e me vlidës, thëjke koko majnon, me ditë më pas thonë, kanë vjerëje me gjallë, për Hasipin, tyben e kisha marrë kor, pi Ballkani kisha këcy, 12 kat i kisha bë haber me ra në tokë, a veç me vjerri mos me jetu, e din pse? Se s'pi do kush, jo, s'pi do, vallai s'pi do. Mani mëre se keni më bë vjera edhe jo, keni më bë vjerri edhe jo, e kam jo hangë drejt që s'kan mjo desh se qysh ja keni bë vjerës juve, kam ja bë rea juve. Kjo dynja për qata i kalon Zoti shkallt. Sot je nalt, nestra ki me ardh te poshtë. Çdo tepojze e ka edhe një përpjeze, se veç rrafsh nuk mundet mu kanë, se mu pas kanë dynjaja rrafsh, s'kish pas lezet.